veprimit. Ndërsa në Serbi, një ditë pas takimit me zotin Burns, nuk dihet se çka ka bisedu, këtu është pikpyetja më e madhe se çka ka bisedu në Serbi. Pse ka ky konfidencialitet pra zotin Musliu ta zëm nga Serbi, nga Bosna apo dolën disa informacione, nga Prishtina pra ushuan komunikata zyrtare, sepse konsiderohen partner, në ndërkohë nga Serbia nuk ka asnjë reagim zyrtar. Sepse ka hallin më të madh. Ma merë mendja mua, sepse në Serbi është investuar shumë nga Perëndimi dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga partnerët e saj, edhe në aspektin ekonomik, edhe politik, edhe në çdo aspekt. Për të rrim këmbër edhe për të lorë ndoshta ndoj borxh morale tjera. Mos të rrim tash në atë shtjellim. Por, gjatë tërë kohës, Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka luajtur me dy karta apo me dy akse, edhe me Perëndim, edhe me lindje, domethënë, edhe me NATO, me EU, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe me Rusinë. Në çfarë aspekt? I ka marrë të gjitha paratë që i kanë ofruar kreditë dhe para tjera, investimet që i ka marrë nga Perëndimi, por gjithmonë ka kuqetuar dhe është shndruar në pateristë të Putinit në Ballkan. Dhe në një ndoshta edhe në një mjet destabilizimi të mundshëm në Ballkan. A është momenti që zoti Musliu kur që thojmë ne popull ja prejnë teshat pak? Ky është momenti, a është ky momenti i kthesës pra ku se tolerojnë tutje? Ky është momenti i fundit, unë besoj që në nivelit të cilin e reprezenton zoti Burns. Ky është momenti i fundit i cili të cilin Aleksandar Vučić duhet ta merr shumë seriozisht dhe të këndellet. O me Perëndim, o me lindje. Çfarë do që të zgjedhë, zgjedhja ti, donë prosperitet, donë zhdukje. Zhdukje në aspektin edhe ekonomik edhe politik edhe në gjithë aspekt. Dhe më thonë, ne po i shofim bashkimi sovjetik i dikushëm, Rusia sot me Federata Rusë e sot me se si po kalon. Edhe nuk besoj në botë që ka njëri që i beson Federatës Rusë në ndonjë prosperitet apo cilin do segment të jetës. Pse ta zëm shembull një pyetje shumë e thjeshtë. Asnjë politikan i cili me 24 orë në ditë në Serbi e proklamon Rusinë, pse nuk e çon fëmijën e vet në shkollim rusi ose të jetojnë në Rusi? Pse shkojnë me tu në Rusi? Po gjithë e kanë synin nga Perëndimi, nga Evropa dhe Shtetet e Bashkuara. O shumë e thjeshtë, përgjigje shumë e thjeshtë. Dhe në sens të kësaj, pati sot një shkrim të Radios Evropa e Lirë, pra Dega në Ballkan, një përgjigje e Departamentit Amerikan të Shtetit, ku thështë se ne jemi një mirënjohës Serbisë për bashkëpunimin pra në këtë fazë, pra për, le të themi, këtë luftën kundër Rusisë. E kanë bindur që të kthehet, apo nuk u zonë të shfaqë endë Serbia? Ne nuk e dim, unë për vete nuk e din, edhe nuk duhet të mirem me thashë të me apo me teoritë konspiracionit, por një bashkëpunim gjatë tërë kohës ka patur. Ta zëmë shembul ka ndalë, në si përfaqe shqitja armëve në Ukrajin, prodhimi për Ukrajin, nga Crvena Zastava e tjilë, municioni i im, apo për armë të shkurta, dhe për dhe 122 mm dhe 152 mm për topat të Ukrajinës. Ato dulën në sipërfaqe, por pati reagim nga Moska. Tash sa ka patur bashkëpunim tjetër, ne nuk e dim, sepse këto gjëra nuk mund edhe të dim, sepse janë gjithmonë sekrete dhe gjithmonë janë në vellën e konspiracionit dhe sigurisht që zhvillon dikur jashtë shikimit të publikut. Një bashkëpunim sigurisht ka. Qendrën e CIA-s në Beograd ekziston, njerëz ekzistojnë, domethënë një bashkëpunim pozitiv ekziston, përderisa William Burns e thot këtë, atëherë është kështu. Por a është e mjaftueshme kjo? E kjo është pikpyetje. A është një vëllim më i madh bashkëpunimit me Rusinë, sepse janë të penetruar edhe në shërbimin sekret? Kjo është pikpyetje. Domethënë ky është momenti i fundit i këndeljes së Serbisë, respektivisht Aleksandar Vučićit ka